Çfarë kjo be ana? Si ne që le 20 veta, tha gjile të len ushqimi e partizaninje. Si ne o Pepe Miro, o Riza, o Ndini, e Kozma, Shytërmea, i sne e kë Sotir, Panajoti, e si ne but but rreth bish gjene, ka gjileta len u në Bakren, te ningenen ko partizanja ushqimja. Mirë po, o te stardani Italia fashiste, stardani kale, Gllaboronani një nga që te shtar besh burgo Greqi, Itali, më falni, Itali. Në 44 në Lirosallo, Amaro Dato. Mbasi Lirosallo, a villo qere. Ta i li marrë villo Pepe ose se gjilladhën sa but Amaro Dato, pashlo si ne, e që thane ose ku. U ftelo guardiani sa pnjali, e, ta, kosu do ka gjillada italisht. E, në më thot sa manu, se se gjila vajtimi për Shqipërinë, në asë një gjila për të kaluar kohën. A pa një ka dha sa të sa butë fraze, poezie, ta rovelsa ka gjila velsa. Mbasi ndihmon e parten, a villo hinda li partizani në arson brigati 11 sulmuse, me komandant bataloni Skënder Aranitasi. E, pa me qërtoma këta dokumentia, i liki partia Selis, si një kryetari veteranët, si një Halit Kaçanolli, më vonë avido Mimi Dema, më vonë avido Lukan Dhamo, i, si, i le pjesa ki lufta. E, o Xhelali, o Pepe, e, o Shyqo, Shyqo Saçma, e butë me qkarja... Ore Fati. E, ore Fati, e, i le pjesa ta në ashte nder dur, nder afër pashe, na qidepe do të perdal Gjakov Prizrenën pa alte so projekti, po në Arasles e Shliosali Shqipëria. Po, ameno Romaj Baldizaqe, ta but koha, a ka te. Ta pinjeraha i bujësia, na pinjeraha ase këqimuni baver. Me të limo gjyshi stër gjyshi, a ka te beshtam, a ka te, a kja duma gjëna, i balza, i balza sinesa në atë kohë, e pëne, një desh desh pan shera. Amena ma i toka i la me gjysh në kohën e zou, ka nda hindala, në kohën e zou, sot na hindala një toka. Ta i modat të sa, jek panda gruven, e që grumja, punasa, po më e tikni punën se po shkolla, tradan sa shkolla, po o do ka gjasa ki shkolla, do ka na gjasa, se nësë sa shkolla në atë kohë.